televizioni digitale rajonal, Qezani Media, tani më e pranishme edhe në platformën IPTV, Smart World TV, dhe po më pajisje që siguron konsumatorëve, kompania Smart World TV mundëson shikimin e televizionit digital Qezani Media në mbar Europën, në Amerikë, në Kanada, Australi, Zeland, Zeland të rejtë, në Sky më Sky të bobës. Pra shikojeni TV Qezani Media në Smart World TV.